hapi i par të cilin duhet të bëj se cili gabimtar është të pendohet tek Allahu i madhruar. Dhe ky hap llogaritet si ndihma e parë që i japim të sëmurit. Mirë po, nëse një të sëmurit i japim ndihmën e parë, kjo a do me thënë se me aq përfundon dhe nuk ka nevoj për terapite më të tjeshme? Jo, për kundrazi, njerëzit të cilët pendohen duhet ta kenë parasysh se e kanë të domosdoshme të ndjekin disa hapa pas pendimit. Njëherë pendohen, kjo është hapi kryesor, pasaj duhet të ndjekin disa hapa të tjerë për të qëndruar në rrugën e pendimit, në rrugën e drejtë, në rrugën e braktisjes së mëkateve, në rrugën e cilat të shpijen tek Allahu i madhruar. Ajo që është shumë e rëndësishme pas pendimit është të kultivojmë tek ne ndjenjen siç quhet në gjuhën arabe el muraqabe. Ndjenjen se Allahu vazhdimisht na mbikëqyr dhe na përcjell. Për arsye se sa më afër që jemi kohës së braktisjes së mëkateve, sa më afër jemi asaj periudhës kur kemi bërë punë të këqija dhe kemi bërë gabime, mëkate të formave të ndryshme, aq më tepër kemi nevojë për të kultivuar ndjenjen tonë se Allahu na përcjell. Allahu di gjithçka. Allahu e di madje atë që ne e fshehim në zemrat tona. Allahu e di edhe ne kur shikojmë me bishtin e sirit ton. Prandaj mundohu që nëpërmjet njohjes së Allahut të njohim edhe këtë cilësi, që është përcjellja e vazhdueshme të cilën Allahu subhanehu ve teala ja bën robit të tij. Kjo është e para. Hapi i dytë që llogaritet si terapi shumë e rëndësishme për mëkatarin i cili është penduar tani më. Pra hapi që duhet të ndjek se cili pasi që është penduar, është mbajtja e llogarisë për veprat e tua, për fjalet e tua, për atë që e mendon ti, që në gjuhën arabe quhet el muhasebe. Thotë Allahu i madhruar, ja ju helledhina amenu, ittaqullaha, wal tandur nefsu ma qaddemet li gadin, wat tëkullah, inna Allahe khabirun bima ta amelun. O ju të cilit keni besuar, keni frikë Allahun dhe shikoni mirë se çka keni përgaditur për të nesmen, dhe keni frikë Allahun, se vërtet Allahu është i informuar për gjithë atë që ju e bëni. Se cili njeri në kohën kur të ndalet, të pushoj, ose të bëj një namaz, ose të ndalet dhe të largohet nga obligimet e përditshme të jetës e ti, duhet të marrë në pyetje vetë vetën, duhet të marrë vetën në llogari dhe të shikoj, a thua, a i kreva të gjitha obligimet që i kam pas ndaj Allahut, a i kam bërë namazin me rregull, a kam bërë sot ndonjë gabim, a kam folur ndonjë fjalë me të cilën Allahu i madhruar nuk është i kënaqur, e kështu me radhë. Nëse ne vazhdimisht ndiejmë se Allahu na përcjell dhe nëse e marrim në pyetje vazhdimisht vetveten, kjo është terapia më e mirë që siguron shërim të sigurt nga mëkatet pasi që jemi penduar.